Vendet e trashëgimisë kulturore në Shqipëri, çdo vit më shumë, po tërheqin më shumë vizitor vendës dhe të huaj. Një gjë e tillë dokumentohet nëpërmjet shifrave. Ministria e Kulturës e Shqipërisë, Elva Margariti, ka publikuar në rrjetet sociale statistika mbi vizitat në objektet e trashëgimisë kulturore. Teksa ka shkruar se viti 2022 shënoi ringritjen e sektorit kulturor. Këtë e dëshmojnë shifrat e vizitorve në objektet e trashëgimisë kulturore, ndjeshëm më të larta se vitet e mëparshme, ka thënë Margariti, raportojnë mediet shqiptare. Sipas shifrave të publikuar nga Ministria e Kulturës, gjatë vitit 2022, numri vizitorve shënoi shifrën prej 689.283 vizitor. Një vit më parë ishin 423.565 vizitor. Monumentet e Shqipërisë, sipas ministrës Margariti, po bëhen gjithnjë më ftuese për vizitorët, ndërkohë që shifrat vërtetojnë se trendi i rritjes, të paktën në 3 vjetet e fundit, ka qenë me 100%. Këtë vit është shënuar një fluks në rritje i vizitorëve vendas dhe të huaj në vendet e trashëgimisë kulturore shqiptare, ndërsa jo pak investime janë bërë në këtë sektor dhe janë në proces një sër projekte restaurimesh.